Mirë mirëkthyer në studio Svetlana Timofoeva, 33 vjeçarja ruse do të mbetet në paraburgim. Gjykata ka vendosur sot pranimin e kërkesës së prokurorisë për zgjatjen e afateve të paraburgimit, por për më shumë lidhemi tani me gazetarin ton Renato Tafani. Renato, përshëndetje. Çfarë ndodhi gjatë seancës së sotme dhe cili është reagimi i avokatëve? Atëherë, siç edhe u tha nga studioja qendrore, gjykata e Elbasanit ka vendosur që të zgjas periudhën e paraburgimit për shtetasen ruse Svetlana Timofoeva, pavarësisht se kësaj të fundit i ka përfunduar afati në fuqi i paraburgimit që në datën 20 shkurt të këtij viti. Gjykata kështu pranoi kërkesën e prokurorisë, e cila kërkoi të zgjaste periudhën në të cilën duhet të vuajë paraburgimin shtetase ruse dhe kjo ka ngjallur një reagim edhe të avokatit mbrojtës së saj të fundit avokati Sajmir Visha, i cili pasi ka përfunduar seanca gjyqësore ka deklaruar se kjo që ka ndodhur sot në gjykatën e Elbasanit është një skandal, pasi sipas tij, duke qenë se afati i paraburgimit për shtetasen ruse ka përfunduar, ajo në mos duhet të lirohet, duhet të paktën të kishte një mas tjetër sigurie, siç janë ato me detyrim për paraqitje, masat e tjera që janë më të lehta se masa e sigurisë me burg. Por një proces, një çështje tjetër me këtë procesi gjyqësor ka qenë edhe kërkesa që mbrojtja e ruses ka kërkuar për të ndryshuar gjyqtare në çështje, e cila është edhe kryetarja e gjykatës Elbasanit Matilda Fetau, dhe ky është një kërkesë që sipas vishajt duhet të gjykohet nga gjykata e apelit në Tiranë dhe jo nga gjyqtarë të tjerë të njëjtit nivel, por ndërkohë kjo kërkesë u shqyrtua nga gjykata e Elbasanit dhe rrëzoi poshtë këtë kërkesë të palës mbrojtëse të shtetasës ruse. Këto të dy vendime kanë qenë në kufit e skandalit dhe kjo ka patur dhe një reagim të ashpër të avokatit mbrojtës, i cili e ka mbyllur prononcimin e tij për mediat me fjalët mirë kush gjykohet në këtë kohë nga gjykatat shqiptare dhe veçanërisht nga gjykata e Elbasanit.